një prej sahabeve të profetit sallallahu aleyhi wasallam po merte abdes. Gjatë marjes e abdesit, kur ishte ullur në atë stolin apo trungun që po merte abdes, kur ngrijet mbasi ka marë abdes, shikon se ai kishte shkelur një milingon, e kishte vrarate. Ai unë di shumë keq dhe me vrap shkon tek profeti sallallahu aleyhi wasallam. Dhe i thot, oj dërgumi Zotit, kam vra një milingon pa dashje, a do t'japun llogari ke Allah i lartësuar për këtë milingon që kam shtypur? Profeti sallallahu aleyhi wasallam i thot, a ke bërë diçka më të madhe se kjo më përpara në jetën tënde? Dhe sahabiu i përgjigjet në këtë formë. Para se të udhëzohesha në islam, unë jam prej tyre të cilët kanë groposur vajzën e tyre për së gjalli. Unë jam prej tyre që kanë vrarë vajzën time për së gjalli për shkak të opinionit të njerëzve, për shkak të traditës së zullumit që kishte pushtuar arabin para se të vinte islami. Profeti sallallahu alaihi wasallam thot, po ma tregoj njerë si ka qënë gjarja. Filon sahabiu ta tregoj ngjarjen dhe i trejtohet të dërgumit të Zotit së bashku me sahabeve që ishin të pranishëm. Dhe i thot, po ja, erdhi mosha e saj që kishte filluar të fliste disa fjalë, të lozja me të. Erdhi mosha e saj që mund kishte qënë 3-4 vjeqe, 5 vjeqe, ku ajo kupton të tashmë disa gjëra nga jeta. Dhe kur unë shkoj të këshpia ime, bashkëshortës time i them që bëje gati gocën. Dhe bashkëshortja e kuptoj se cili ishte qëllimi im për ta marrë atë vajzën. Dhe nuk me lejoj, tha, të lutem mos ma merë vajzën time. Por pa diskutim unë e binda atë duke e rrahur, duke e gjakosur. Sepse nuk mundej që unë të mbaja atë turp të madh që të lija gocën time të gjallë, sepse ishte turp në atë kohë para islamit të dashur besimtar që të kishe vajza. Dhe vajza u gëzua sepse unë i thash që do të çoj tek daja. U vesh bukur, u vesh me fustanin e saj të bukur. Dhe duke ikur neve gjatë rrugës u drejtuam për në nga shkretë të tira. Dhe fillova që ta hap gropën me lopatën time. Dhe në një moment kur ajo se kishte mendjen i gjuajta me shjelm dhe ajo bëra brenda në grop. Dhe përsëris po kupton të gjë dhe tha, o baba im u bë fustani pisë sepse do të shkoj tek daja. Dhe fillova që ta mbuloj ashtu për së gjalli. Filova të ambulloj dhe ajo thoshte dhe vazhdonte, baba im kam shumë frikë. Profeti sallallahu aleyhi wasallam u lag me lotë të dashur besimtar. Sahabët lotuan në këtë ngjarje. Dhe i thanë çfarë bëra o i mirë se na bëra të dërgumin e Zotit duke qarë. Ndërsa profeti sallallahu aleyhi wasallam tha, jo ma trego dhe njerë tha. Dhe përsëria i e tregoj pikë së pari nga fillimi ngjarjen me çdo detaj. Dhe i kthehet profeti sallallahu alejhi dhe selam, ju ishit qymyr të zi para se të vinte islami, ndërsa tani me islam jeni bërë margaritar dhe florim. Ju keni qenë njerëz të tillë që vrisnit fëmijët e juaj. Para islamit keni qenë njerëz të egër të kësaj natyre. Ndërsa sot i njëjti person pasi ka pranuar islamin, vjen dhe kërkon llogari, a do të më marr mua Allahu në llogari për shkak se kam vrarë një milingon. La ilaha illallah, çfarë bën islami në krahërorin e njeriu? Kërkon njeriu pyet do të më dit a do të jap llogari për një milingon që kam vrar, ndërsa para pak vitesh ai vriste vajzën e tij pa ju dridhur qerpiku për shkak të opinionit të njerëzve. Dhe profeti sallallahu alejhi dhe selam dha përgëzimin e madh që çfarë ka bërë njeriu para se ta pranoi islamin, ajo është zëruar, ajo është falur, por në momentin që njeriu pranon islamin, fillon përgjësia dhe duhet të jetë i kujdesshëm besimtari musliman. Të dashur besimtar,
Thot Allah i lartësuar në Kur'anin fisnik, wa idhel me ude të su ilet, bi e i dhëmbin kutilet. Dhe kur do të pyetet kjo vajza dhe shoqet e saj, për çfarë ju vranë juve, për çfarë faji ju vranë ju, çfarë kishit bërë ju që ju vranë prindrit e juaj? Ata imagjinojnë pak të dashur besimtar këtë llogari dhënje para Allahut lartësuar, nëse këto njerëz do të kishin vdekur pa pranuar Islamin, si do të jepni llogari Allahut për vrasjen e fëmijëve të tyre? Me çfarë të drejte, me çfarë logjike, me çfarë arsyetimi njeriu mund të bjerë aq poshtë, më poshtë se sa kafsha, thotë Kurani fisnik.